Kjo shprehje domethënëse e Martin Luther King ka shumë pak të ngjarë të ketë prekur ndërgjegjen e njerëzve që kanë pasur në dorë çekiçin e drejtësisë në Shqipëri. E kundërta ka ndodhur. Padrejtësia është ndruar në ligj dhe drejtësia është kërcënuar vazhdimisht. Sistemi i drejtësisë është kthyer në një plaçk, ku gjithsekush është përpjekur të shqyejë copën më të madhe. Gjyqtar dhe prokuror kanë hyrë në shtrat me krimin dhe politikën. Këta njerëz të drejtësisë janë pasuruar brenda natës, janë shoqëruar me banda e bandit, vrasës dhe ajdut, duke i favorizuar me lirinë. Kanë nxjerrë drejtësinë ashtu si ngjyra e pelerinës së tyre. Përgjatë 28 viteve të fundit të sistemit demokratik, ajo që është mbledhur kaq shumë me krimin, mes shumë të tjerave, është sistemi i drejtësisë. Ky sistem ka prodhuar një klasë gjyqtarësh dhe prokurorësh të korruptuar dhe të babëzitur për të vendosur pasuri në kurriz të qytetarëve shqiptar. Procesi i vettingut, i nisur me aq bujë mediatike dhe politike, ka nxjerrë në sipërfaqe llumin e akumuluar përgjatë viteve të demokracisë, ku drejtësia është dhunuar, përçudnuar dhe përdorur për interesat e krimit dhe politikës. Ky që shihni është Tom Ndreca, një gjyqtar që ka nisur karrierën e tij në sistemin e drejtësisë që në periudhën e regjimit komunist në vitin 1980. Fillimisht, ai u emërua si prokuror në Mirdit dhe më pas ngjiti shkallët e drejtësisë deri në gjykatën e lartë me mbështetjen e plotë të qeverisë Berisha. Rrugëtimi i Ndrecës në sistemin e drejtësisë, përveç aspektit të karrierës, ishte i suksesshëm edhe për financat e tij. Gjyqtari i gjykatës së lartë arrinte të katërfishoj pasurinë që nga viti 2003 e deri në vitin 2017. Apartamente, shtëpi në Bregdet, garazhe, parakesh janë disa nga asetet e gjyqtarit Ndreca. Në fund të vitit 2015, Ndreca zotëron 4 apartamente familjarisht dhe një garazh, të cilat i ka deklaruar se i ka bler me kursime. 3 prej këtyre apartamenteve ndodhen në Tiranë, me sipërfaqe mbi 100 metra shkatror, bashkë me një garazh, ndërsa një tjetër është në Bregdetin e Durrësit. Përveç pronave, Ndreca ka kursyer edhe 20 milion lek. Pra, për 12 vite, gjyqtari i gjykatës së lartë vetëm me paga ka arritur që të blejë rreth 400 milion lek pasuri, e vlerësuar me tregun aktual. Në një përllogaritje mesatare, paga e Ndrecës, e bashkëshortes së tij dhe 2 fëmijëve, të gjithë të punësuar në shtet, nuk i kalon 2.4 milion lek në muaj. Për të bërë një jetë minimale në Shqipëri, të sigurosh të ardhura për veshjen, ushqimin dhe transportin nëpërmjet një makine, të duhen minimalisht 50.000 lek çdo muaj. Kur flasim për jetë minimale, nuk parashikohen udhëtime jashtë Shqipërisë, darka në restorante apo përdorimi i makinave luksoze. Pra, familja Ndreca nuk ka kursyer më tepër se 40.000 lek në muaj, ose rreth 5 milion lek të vjetra në vit. Po ta llogarisim për 12 vjet, kohë në të cilën Ndreca ka bler pronat, atëherë bie që të ketë kursyer maksimumi 60 milion lek të vjetra, nga të cilat 20 milion
i ka aktualisht para kesh. Kjo do të thotë se gjyqtari i gjykatës së lartë ka bler 4 apartamente dhe një garazh me vetëm 40 milion lekë të vjetra kursime. Këtu nuk llogaritet edhe një makinë që ndreca e ka bler kunatit të tij, por që e ka mbajtur të fshehur. Shumë familje shqiptare kursejnë nga pagat e tyre, por e kanë patur të pamundur të vendosin një pasuri si ajo e gjyqtarit Tom Dreca. Edhe unë 3 fëmijë kam, të 3 në punë kam. Jam shtëpi, s'kam la shtëpit akoma. Si, s'ka me kursim, nëse ne tjerë nuk e kemi kursyer, kjo s'ka ngrënë bukë fare. Në një nivel page për Shqipërinë, jo mesatar, po në atë, po themi 20% që e privilegjuar të pagave për Shqipërinë, është e pamundur që të blesh 4 shtëpi. Kemi prindrit në punë që po punojnë atë ditë dhe ajo pasuri nuk vendoset ta shkollaj. Pas vlerësimit të pasurisë, ne u fokusuam edhe tek aspekti etik dhe profesional i zotit Ndreca. Nuk e dim nëse gjyqtarin e gjykatës së lartë duhet ta therrasim me këtë mbiemër, pasi ai e ka ndryshuar në të kaluarën. Fillimisht, ai quhej Tom Froku, por në mënyrë ende të pashpjegueshme e ka kthyer në Tom Dreca. Situata të tilla ne i kemi asur në politik, në rastet e Elvis Sorroshit, Artur Bardhit e shumë të tjerëve. Ndreca nuk ka ndryshuar vetëm mbiemrin, por ka fshehur edhe arrestimin e kunatit të tij për përdorim të lëndëve narkotike. Zoti Ndreca, keni besim sot tek seanca dëgjimore? Natyrisht. Çfarë prisni? Vlerësimin e dur. Tom Ndreca, alias Froku, ka patur në duart e tij dosjet më të nxehta politike. Ai mbahet mend për dosjet e bujshme të Gërdecit, ku mbetën të vrarë 26 persona. Tek gjyqi i Gërdecit, Ndreca ishte pjesë e trupës gjyqësore në gjykatën e lartë, ndërsa pasojat e atij vendimi shihen qartë. Sot, nuk kemi asnjë të dënuar për tragjedinë më të madhe të regjistruar në dekadat e fundit në Shqipëri. Pak vite më vonë, në 21 janar 2011, një tjetër ngjarje e rëndë ndodhi në bulevardin kryesor të Tiranës, ku 4 protestues u qelluan për vdekje nga oficer të gardës, ndërsa u plagosën 10 të tjerë. Pas kalvarit të gjatë të familjarëve të viktimave të këtij krimi shtetëror, dosja përfundoi në duart e Tom Drecës. Historia dihet tashmë. Autorët e vrasjeve në bulevard ja hodhën paq, sa mendimin e pushtetit, aq edhe të gjyqtarëve si Tom Dreca, Shkëlzen Selimi dhe Artan Zeneli. 21 janari u arkivua ashtu si Gërdeci, duke u cilësuar si vrasje pa dashje në bulevard. Këto janë thirrjet e fitores që dalin nga qendrat e votimit dhe zyra e Partisë Demokratike. Lulzim Basha bëhet kryetari i ri i Bashkisë së Tiranës pas dominimit disa vjeçar të Edi Ramës. Zgjedhjet e 8 majit të 2011-s u shndruan nga një betejë politike në një betejë gjyqësore, ku fituesi do të dilte nga duart e gjyqtarit Tom Dreca. Unë e kuptoj që kur humbet një gjyq, gjëja e parë do thuash që ai që ma humbi gjyqin, gjyqtari në këtë rast, është bërë palë me palën që ka fituar gjyqin. Nuk funksionon në këtë mënyrë. Në këtë rrugtim 27 vjeçar Shqipëria, për shkak edhe të kësaj politike konfliktuale që ka patur Shqipëria, sistemi i drejtësisë, një pjesë e sistemit, ka gjetur ngrohtësinë tek aleanca me politikën. Emri më i lakuar në ligjërimin politik të asaj kohe do të ishte Tom Dreca, njeriu që ktheu përmbys një proces të tërnumërimi, duke shpallur fitues Lulzim Bashën.
sot, demokratët nuk e pranojnë se gjyqtari Ndreca është përdorur nga ata. Mbani mend se ç'thoshte Rama në atë kohë? Sashenka dhe Toma. Sashenka dhe Toma, sa ishte në opozit. Ndërkohë Toma, kur është në qeveri Rama, ka dënuar Edi Palokën, ka dënuar Benistanin për të mbrojtur Edi Ramën. Njërin nga grabitësit e mandatit popullit në 8 maj 2011. Tomën e famshëm, Ndrecën, ndërkohë që nuk kuptoi për çfarë arsye i bëjnë padrejtësi kaq madhe Sashenkës, sepse Toma nuk bëri asnjë heroizëm më të madh se Sashenka. Shkëlzen Selimi është një tjetër gjyqtar i super përfolur për lidhjet e tij me organizata kriminale dhe për pasurinë e pajustifikuar. Pas vitit 2000, Selimi ka ushtruar detyrën e gjyqtarit pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Vlorë dhe më pas është emëruar nga qeveria Berisha si gjyqtar në gjykatën e lartë. Selimi e nis karrierën e tij në drejtësi me një apartament 57 metra shkatror në një pallat të kohës së diktaturës. Pikërisht në Vlorë, aty ku punoi për shumë vite si gjyqtar, krijohet pasuria e Selimit dhe lidhjet me krimin. Në një kohë të rrufeshme, nga një apartament i kohës së Enverit, Selimi arrin të blej në vitin 2013 një karburant me vlerë 250.000 euro. Selimi përdor edhe influencën si gjyqtar për të bllokuar shpronësimin publik të tokës së karburantit të tij në një pjesë të Lungomares. Kjo u kthye në parodi për sistemin e drejtësisë. Madje ironin nuk e kurseu as kryeministri Rama, që ka arritur në pikën që t'japi një vendim ekzemplar për historinë e jurisprudencës botërore, duke ndaluar shpronësimin për interes publik të një pike karburanti në aksin e Lungomares në Vlorë. Babëzia e gjyqtarit Selimi nuk mbaron me kaq. Së bashku me bashkëshorten e tij, po gjyqtare, Rilinda Selimi, marrin një kredi me vlerë 45.000 euro. Me këtë shumë, ata blejnë një apartament në Vlorë me sipërfaqe 98 metra katror, së bashku me një garazh. Çifti Selimi arrin ta jap me qira 500 euro në muaj këtë apartament të blerë në një qytet si Vlora, ku çmimi një shtëpie me qira varion nga 150 deri në 200.000 lek. Ndërsa për pak kohë, Selimi arrin të shlyej kredin dhe të shes apartamentin për 70.000 euro me 2 fishin e vlerës me të cilin e bleu. Çfarë privilegji, blen lirë dhe shet shtrenjtë, një fenomen që ndodh vetëm te këta gjyqtar. Pasurisë së Selimit i shtohet edhe një apartament i bler në vitin 2017 me një sipërfaqe prej 155 metra shkatror pranë kopshtit botanik. Në kontratën e shitjes, thuhet se ky apartament është bler për vetëm 85.000 euro, shumë herë më i lirë se çmimi i tregut. Te kopshti botanik është 820.000 lek, referenca. Kështu që 155 metra i bie diku tek 127 milion. Është shitur poshtë referencës së shtetit. E gjithë kjo pasuri, sipas deklarimeve të Shkëlzen Selimit, është krijuar me pagën e tij dhe të bashkëshortes. Milionave të Selimit i shtohet edhe një gjyq i bashkëshortes së tij, Rilindës. Kjo e fundit paditi një kompani ajrore, sepse ju ndalua një udhëtim i planifikuar në një cirk kinez në Milano. Faji nuk ishte i kompanisë,
por i gjyqtares, që kishte probleme me pasaportat e fëmijëve. Megjithatë, influenca në sistemin e drejtësisë bëri që gjyqtarja Selimi të fitonte plot 30.000 euro nga kompania ajrore. Mbi bashkëshorten e gjyqtarit Shkëlzen Selimi, rëndojnë mbi 29 ankesa të qytetarëve. Njëra prej këtyre ankesave është ajo e 69 vjeçarit Vangjel Liço, dikur një ish ushtarak në forcat e armatosura. Në vitin 2012, Liço pa ditë në gjykatën e Tiranës, drejtorinë rajonale të sigurimeve shoqërore, ku kërkonte pensionin e invaliditetit, pasi kishte pësuar një hemorragji cerebrale. Ai hape edhe një gjyq të dytë për diferencat e papaguara për statusin e ushtarakut. Çuditërisht, të dyja çështjet bien në duart e rilinda Selimit, dhe këtu nis kalvari në përdyert e gjykatave. Ajo do ishte një të drejtë kushtetuese që më takonte si shtetas, një të drejtë për të dalë në kemp, një të drejtë që unë kam 11 vjetë që nuk e kam dëzuar deri më sot. Sipas qytetarit, që denoncoi në Top Story, gjyqtarja Rilinda Selimi i zvariti çështjet gjyqësore si shenjë hakmarrje. Rilinda Selimi u hakmor ndaj me dhe njërën nga çështjet e dha në jo të plot, të pjeshme, dhe çështjen e pensionit të invaliditetit, suplementar të invaliditetit, e zvariti një vit e ca pa dhënë asnjë lloj vendimi. Dhe në lidhje me këtë, ajo shprehur domosdoshmë në seancë që ti e ankuar, po nuk do marrësh më tepër se sa kam dhënë unë. Me krijimin e gjykatës administrative, në vitin 2014, Rilinda Selimi transferohet në këtë institucion dhe çështja e Vangjel Liços bie sërish në duart e saj. Duke ditur një gjë të tillë, e kam kërkuar domosdoshmë përjashtimin e gjykatës së Rilinda Selimi nga shqyrtimi i kësaj çështje. Duke ditur domosdoshmë që hakmarrja e saj do të vazhdonte ndaj meje. 69 vjeçari, me aftësi të kufizuara, rrëfen peripecit në sallat e gjyqit, që për të ka vetëm një fajtor. Ajo është Rilinda Selimi. Rilinda Selimi më ka shkaktuar dëm edhe në gjykatën administrative të apelit nëpërmjet kolegëve të saj, sepse gjithë gjykatësit dhe këto gjykatësit janë të lidhur me njëri tjetrin. Dhe vendimi që dha Lentiana Muça ishte një vendim si pasojë edhe i ndikimit, mendoj unë, edhe i Rilinda Selimi. Vangjel Liço dërgon një numër ankesash drejt ministrit të drejtësisë të asaj kohe, por asgjë nuk ndryshoi. Kjo gjykatëse ka qenë edhe e mbrojtur, po e ka pasur të shoqe në gjykatën e lartë. Në qendrën e drejtësisë e mbronin njerëzit të cilët kishin influencë ose komunikimin me të shoqen e saj, që është Shkëlzen Selimi. Duke u rikthyer tek bashkëshorti i Rilindës, Shkëlzen Selimi mban mbi supe edhe akuzat për lidhjet me krimin. Kjo është faktuar nga vetë shërbimi informativ shtetëror. Në datë 27 nëntor të vitit 2011, një person arrestohet në qytetin e Vlorës për armëmbajtje pa leje dhe trafikim të mjeteve motorike. Ai është 35 vjeçari, Fero Dervishaj. I arrestuari nuk shqetësohet shumë. I mjaftojnë 3 ditë dhe ai lihet i lirë. Garancia e tij quhet Shkëlzen Selimi. E gjithë skema është përgjuar nga agjentë të shërbimit informativ shtetëror, të cilët ishin vënë në ndjekje të Dervishajt dhe mikut të tij, Edmond Aliaj. Ata po udhtonin në një makinë, ndërsa nga pas i ndiqte me një tjetër makinë ku pasagjer ishte Shkëlzen Selimi. Në udhëtime sipër, Fero dhe Edmondi ndalohen nga policia për një kontroll rutin. Në makinë, Fero s'ju gjet një pistolet e tipit Beretta dhe 15 fishek, të cilën e mbante pa leje. Ndërkohë,
edhe makina që ai lëvizte ishte e vjedhur. Gjyqtari Selimi, i cili qëndronte pas kësaj makine, nuk ndërhyri në moment për të shpëtuar mikun e tij me precedent, Fero Dervishaj. Por Selimi do ta shpëtonte Feron nëpërmjet sistemit të drejtësisë. Dhe ashtu ndodhi. Brenda 3 ditëve pas arrestimit, Fero Dervishaj lihet i lirë nga gjykata e Vlorës. Përgjimet e shërbimit informativ zbulojnë edhe festimet e gjyqtarit Selimi me të arrestuarin Dervishaj për lirimin nga burgu të këtij të fundit. Rrofsh, por besoj se nuk duhet të bezdisja, se e di e ti përfundimin. Përshëndetje, Mondi. Në jetë ka dhe aksidente. E rëndësishme ishte fundi i gëzuar. Bëra çdo gjë që edhe shoku im do ta kishte bërë për mua. Unë besoj te shoqëria. Do ta festojmë. Patjetër do ta festojmë. Për këtë nuk të telefonova më, sepse unë besova te ty. Por, ky nuk ishte i vetmi komunikim që Shkëlzen Selimi kishte me krimin e organizuar. Operacionin ndërkombëtar i monitorimit, i atashuar në procesin e vettingut, ka zbuluar se Shkëlzen Selimi ka kontakt të drejt për drejt me Arbeni Sufajn, për të cilin gjyqtari ka ndërhyrë në vitin 2015 për të ndaluar ekstradimin e tij në Itali. Arbeni Sufaj, i njohur ndryshe me novkën Ben Qimja, është dënuar në të kaluarën për krijimin e grupit të strukturuar kriminal dhe trafik kokaine. Ky ishte rasti më i rënd në historinë e sistemit të drejtësisë, ku një gjyqtar ishte zhytur kaq thellë në botën e krimit. Shkëlzen Selimi është përdorur edhe politikisht përgjatë karrierës së tij. Gjatë procesit të vettingut, Partia Demokratike nuk e ka përmendur kurrë emrin e tij, dhe kjo e ka një shpjegim. Nuk i dalin në mbrojtje askujt i cili e ka bërë balt dhe nuk e meriton të jetë në sistem. Selimi ishte gjyqtari që i vuri kapak tragjedisë së Gërdecit, ku në 15 mars 2008 humbën jetën 26 persona. Kryeministri i asaj kohe, Berisha, përdori gjithë pushtetin e tij ndaj sistemit të drejtësisë për ta groposur njëre mirë Gërdecin. Madje, në vendimin e Këshillit të Ministrave për dëmshpërblime të familjarëve të 26 viktimave, Berisha e cilësoi aksident teknologjik. Të njëjtin term do të përdorte edhe gjyqtari Selimi bashkë me Medi Bicin, Admir Thanzën, Tom Drecën dhe Ardian Nunin. Dukej sikur Berisha kishte shkruar vendimin e tyre, edhe gjyqi ishte bërë në zyrën e kryeministrisë. Ato vendime dikujt i kanë pëlqyer, dikujt nuk i kanë pëlqyer. Mënyra e vetme për të përcaktuar nëse kanë qenë të drejta ose jo, është fakti si ka kaluar procedura gjyqësore në këtë rast. Ju e dini shumë mirë se kush kanë qenë interferencat e opozitës sot me djem pushtet mbi sistemin. Mënyra e organizimit dhe funksionimit gjykatës lartë ishte politika. Politika ka qenë sy mbyllur në çështjet e tjera vetëm në ato çështje që i ka interesuar. Në mesin e viktimave të Gërdecit ishte edhe vëllai i gjyqtarit të gjykatës së lartë, Ardian Dvorani. Edhe pse qeveria demokratike e Berishës i shkaktoi një tragjedi familjes Dvorani, sot deputetët e Partisë Demokratike kanë lëshuar një sër akuzash ndaj gjyqtarit gjatë procesit të vettingut. Ndërkohë, për Shkëlzen Selimin, që liroi të gjithë përgjegjësit e Gërdecit nga burgu, Partia Demokratike hesht. Një paradoks i madh ky mes politikës dhe gjyqësorit. Ne nuk po themi që nga ata persona të cilët janë shkarkuar, është bërë padrejtësi, mund të jetë bërë dhe aty. Por tashmë janë të shkarkuar. Gjyqtari Selimi jo vetëm që mbylli dosjen e Gërdecit, por ndodhej vazhdimisht në shoqërinë e autorëve të kësaj tragjedie. 4 muaj pas vendimit të gjyqit, Shkëlzen Selimi udhëton jashtë vendit me makinën e gruas së njërit prej autorëve të Gërdecit, konkretisht me makinën e gruas së Mjal Deliorgjit. Sistemi Teams tregon se Selimi ka kryer 13 udhëtime, në të cilat ai përdor automjetin Mini Cooper me targa
AA 653 GM. Kjo makinë figuron e regjistruar në emër të kompanisë Park Construction Albania, e cila njihet në kryeqytet për ndërtimin e një kompleksi pallatesh tek Ish Parku, ndërsa ka për administratore bashkëshorten e Mjal Deliorgjit, Vjolca Deliorgji, siç pasqyrohet edhe në ekstraktin e qendrës kombëtare të regjistrimit. Unë mund të them në parim që nuk i lejohet gjyqtarit që të takohet me palët. Gjyqtarët e ata që neve na kanë mësuar dhe kur futeshim në kafe kur bënin praktikën thoshte jo, a dalin tek ana tjetër sepse janë palët që kanë mund gjyq sot. Domethënë ajt kujdesu. Përveç udhëtimeve me makinën e Deliorgjve, Shkëlzen Selimi lëviz me makinën e të akuzuarit tjetër të tragjedisë, Dritan Minzolli, i cili deri më 15 mars 2008 ishte administratori fabrikës së demontimit në Gërdec. Kjo lidhje e Selimit me autorët e një prej tragjedive më të mëdha shqiptare tregon se deri ku kishte mbërritur kapja e kupolës së sistemit të drejtësisë, siç është gjykata e lartë. Shkëlzen Selimi do të përdorej politikisht edhe në ngjarjen e 21 janarit 2011, ku mbetën të vrarë 4 protestues në bulevard. Selimi, bashkë me Artan Zenelin, mbyllën dosjen që shpëtuan nga përgjegjësia politikan të lartë të asaj kohe. Këta gjyqtarë, këta prokuror i kanë lënë pa kontroll profesional. Se po i kontrollove në mënyrë profesionale, pastaj është e lehtë, je i aftë, je i manipuluar politikisht apo je i manipuluar financiarisht. Ai prandaj nuk ka dha asnjëherë gjyqje, as për 21 janarin, as për Gërdecin, asnjë gjë nuk është dhënë drejtësi këtu në Shqipëri. Për asnjë. Nga ato janë vënë tëra pasuritë e gjyqtarëve. Shitet gjykata kushtetuese, shitet gjykata e apelit, shitet gjykata e lartë, nuk kesh të pretendosh më. Të gjitha shkeljet e Selimit janë reflektuar edhe në Shtetet e Bashkuara, duke i refuzuar vizën atij për të shkuar në Amerikë. Fatos Lulo është një tjetër emër i përfolur në sistemin e drejtësisë. I eliminuar nga vetingu për shkak të lidhjeve të tij me krimin dhe mos justifikimin e pasurisë. Lulo e ka nisur karrierën e tij në drejtësi si jurist në zyrën e kryeministrit komunist Adil Çarçani. Ai nuk ka eksperiencë në sistemin gjyqësor, pasi kryesisht ka punuar si avokat, disa vite si emigrant në Kanada dhe pak kohë tek Këshilli Kombëtar i Radios dhe Televizionit, sot e njohur si AMA. Në vitin 2005, ai futet për herë të parë në sistemin gjyqësor, duke u emëruar si gjyqtar në gjykatën e lartë, post të cilin e mbajti deri në vitin 2013. Pas kësaj, ai propozohet si gjyqtar i gjykatës kushtetuese, derisa u skualifikua i pari nga procesi vetingut. Do duhej nga pikpamja e procesit që vetimu të shvilluar nga poshtë e kursesi nga aq lartë sa që gjykata kushtetuese, së pari, e së dyti për mua gjykata kushtetuese duhet ishe jashtë qëmtimit edhe vlerësimit të këtij procesi. Në raport me pasurinë e tij, gjyqtari Lulo shfaqet i dyzuar. Fillimisht, pati deklaruar në vitin 2004 $400,000 kanadez në një llogari bankare, një ua nga motra në vlerën e $480,000 kanadez, një apartament në Kanada dhe shitjen e tij $160,000 kanadez. Dhe më vonë, shlyerje të uas dhe mbyllje të llogarisë. Por Lulo mohon veten e tij. Pasi në letrën e dërguar në komisionin e vetingut, ai deklaron se nuk ka patur kurrë apartament në Kanada. Madje as uan nga motra nuk e kishte marrë dhe nuk kishte paguar ndonjëherë $400,000 kanadez në një llogari bankare. Kjo
ishte pa dëgjuar ndonjëherë. Ose gjyqtari Lulo ishte tallur me formularin e deklarimit në vitin 2004, ose ai kishte bërë deklarim të rrem. Ndërkohë, Lulo, i cili ka një pasuri prej $1 milion në total, deklaron se $200.000 për gjatë viteve 2007-2008, si dhe një zyrë me sipërfaqe 172 metra shkatror në Tiranë, ja ka dhuruar motra e tij, Drita Lulo. Këto dhurata kaq të majme detyruan Inspektoriatin e Deklarimit të Pasurisë të nisë një hetim në 2012-ën, por që nuk pati rezultate. Vlla im nuk të bën njëri më shumë se $1 milion nëse ke një dasmë diçka, të beka $300.000 dhurat. Kush i ha këto gjë, këto janë budallëqe që i thot një njeri. Vetëm një njeri normal nuk duhet i besojnë këto gjëra. Motra dhe vllai, kur të shikojnë se nuk ke mundësi ekonomike, të fal një thesmiell, 5 thasmiell, hash bu. Po 400.000 euro nuk t'i fal kur, as 100.000 euro nuk t'i fal kur, as 50.000 euro nuk t'i fal. Kjo është e pa besueshme. Zonja Lulo është aksionere në 4 kompani në Shqipëri, por që janë shregjistruar që në vitin 2016. Sipas bilanceve zyrtare, Drita Lulo nuk rezulton të ketë marrë të ardhura nga kompanit ku pretendonte se ishte aksionere, duke i shtuar edhe më shumë dyshimet mbi burimet e dhuratave për gjyqtarin Lulo. Në anën profesionale, veprimtaria e Fatos Lulos në gjykatën e lartë dhe atë kushtetuese është e lidhur me vendime tepër të diskutueshme. Ngjarja më delikate që cënonte edhe marrëdhëniet Shqipëri-SBA ishte ajo e ekstradimit të shtetasit Almir Rapo drejt Amerikës. Fatos Lulo vendosi të rrëzoj 2 gjykatat më të ulta, duke mos e ekstraduar Rapon, i cili do të gjykohej në Shtetet e Bashkuara për vrasje. Një tjetër çështje e rëndësishme në duart e Fatos Lulos ishte edhe ajo e uljes së dënimit për Edmond Begon, alias Manoli Bega. Ky i fundit, një ish pjesëtar i bandës Aldo Bares, është bërë një emër i njohur edhe në rrethin e politikës. Opozita ka akuzuar deputetin socialist Taulant Balla për lidhje të ngushta me trafikantin e drogës Bego. Deputeti socialist Taulant Balla ka udhëtuar jashtë vendit mbi 25 herë me trafikantin ndërkombëtar të drogës Edmond Bega, kryesisht me automjetin e Taulant Ballas me targa AA 900IN. I dënuar në Itali për trafikim të narkotikëve, Bego ka mundur që dënimin në Itali ta ul nga 21 vite burg me 4 vjet e 4 muaj në Shqipëri nëpërmjet kolegjit penal të gjykatës së lartë. Pasi Shqipëria refuzoi kërkesën për ekstradimin e Begos në Itali, gjyqtarët Gani Dizdari, Besnik Meraj me në krye Fatos Lulon, që tashmë janë jashtë sistemit të drejtësisë, i ulin atij dënimin, të cilin nuk e kreu asnjëherë. Gani Dizdari, një gjyqtar nga Tropoja, ka punuar për një kohë të gjatë në sistemin komunist. Në vitet 2006-2013 ka qenë anëtar i gjykatës së lartë, ndërsa pas vitit 2013 u emërua anëtar i gjykatës kushtetuese, derisa u shkarkua nga organet e vetingut. Gjyqtari Gani Dizdari zotëron pasuri, të cilat nisin që nga apartamente në kryeqytet, shtëpi në Bregdet dhe toka në periferi të Tiranës. Një nga zonat më të lakmuara, ajo e Gjirit të Lalzit, tashmë është kthyer edhe në oazin e politikanëve dhe gjyqtarëve, ku nuk mungon as Gani Dizdari me një apartament prej 90 metra shkatror.
Një tjetër pasuri e lakmuar e Dizdarit ndodhet në periferi të Tiranës, në zonën e Mjull Bathore, përballë qendrës tregtare Teg. Gjyqtari i gjykatës kushtetuese ka bler në janarin e 2009-s një sipërfaqe prej 1000 metra shkatror me një vlerë qesharake prej 344.000 lekëve. Ky çmim është i paimagjinueshëm edhe nga agentët imobiliar. Referencat e shtetit në atë kohë kanë qenë 488.000 lekë, që i bie diku tek 420 euro në këtë kohë për 1000 metra, kështu që duhet të ishte diku të ishte shit tek 488 milion. Dizdari nuk justifikon gjithashtu edhe një apartament banimi me sipërfaqe 69.7 metra katror në Tiranë, e bler nga bashkëshortja e ndjer. Problemi i mos justifikimit të pasurisë shtrihet edhe tek familjarët e Dizdarit dhe konkretisht te vajza e tij, Anisa Dizdari. Vajza e gjyqtarit, Anisa Dizdari, në vitin 2009 blen një apartament ku sipërfaqja dhe vlera monetare e tij kanë mos përputhje. Fillimisht, gjyqtari deklaron se apartamenti është bler me vlerë 94.000 euro, ndërsa më pas e ndryshon duke thënë se e ka bler 73.000 euro. Madje, as këto 73.000 euro nuk justifikohen nga e bija e gjyqtarit. Anisa Dizdari ka deklaruar se ka marrë 36.000 euro borxh në vitin 2009 dhe 20.000 euro borxh në vitin 2010 nga të afërmit, ndërkohë që 23.000 euro të tjera i ka paguar ish bashkëshorti. Nga hetimi i komisionit të vettingut, rezultoi se asnjë nga të afërmit nuk justifikonin huat e dhëna ndaj vajzës së gjyqtarit Dizdari. Në vitin 2009, gjyqtari Dizdari bashkë me vajzën e tij deklarojnë dhurata në vlerën e 15.000 eurove nga dasma e kësaj të fundit. Por, ajo që i ka bërë më tepër përshtypje organeve të vettingut është fakti se gjyqtari nuk ka deklaruar asnjë shpenzim se sa kushtoi dasma e së bijës. Nuk ka hedhur gjyq me shumë se 300.000 lekë. Jo, 15.000 euro që është kjo bëllak, 15.000 euro, ja ka hedhur ai që ka pasur interesin, ma mbyll toti, na po të heq dasmën non. Ndoshta ata të pasurit që i kanë kriju pasurin pa ders, ata kanë mundësi dhe të hedhin, po dhe të ftorit të tillë mund të kenë qenë. Tilla raste janë kur ato para nuk janë me ders. Dhuratat e dasmës së familjarëve të mi nuk kanë shkuar aq. Gjyqtari i gjykatës kushtetuese, Gani Dizdari, ka një sjellje të çuditshme në raport me deklarimin e parave. Madje, edhe kur bëhet fjalë për shëndetin e tij, ai ka bërë deklarim të rrem. Dizdari thotë se ka bërë një operim në Gjermani me vlerë 15.000 euro me paratë e tij. Ai e ka ndryshuar këtë shifër, duke e ulur në 10.270 euro. Dhe më vonë sërish e ndryshon, duke thënë se këto para ja ka dhënë nipi i tij, Agron Lumeshi. E gjitha në fakt, ishte një skemë e gjyqtarit të gjykatës kushtetuese për të justifikuar një llogari bankare me vlerë 24.000 euro. Në aspektin profesional dhe lidhjet e tij të dyshimta, Dizdari dyshohet për mpleksje me nipin e tij, Agron Lumeshi, të cilin e përmendëm pak më lart se i kishte dhënë para për kurimin në Gjermani. Nipi i gjyqtarit Dizdari, Agron Lumeshi, i vendosur në rolin e sekserit, ishte përpjekur për të ulur dënimin për një vrasje në gjykatën e lartë, gjatë kohës kur Gani Dizdari punonte në këtë institucion në këmbim të 100 milion lekëve. Nipi i tij u dënua në vitin 2012 me vendim të formës së prerë për ushtrim të ndikimit të palishëm, ndërsa organet e vettingut e kanë klasifikuar si pjesë të krimit të organizuar. Pjesë e implikimit të gjyqtarit Dizdari me nipin e tij ishin edhe udhëtimet e shpeshta në Gjermani me njëri tjetrin. Një tjetër bar kjo që rëndonte mbi gjyqtarin.
Luan Kaloçi ishte pjesë e listës kryesore të vetingut si njëri nga 19 kandidatët për Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Ai do të mbahet mend si një prokuror që luante kumar dhe ishte i papërshtatshëm për sistemin e drejtësisë. Pasuria është një tjetër shkelje, ku Kaloçi arriti të bëhet milioner pa justifikuar të ardhurat, njësoj siç janë pasuruar shumë kolegë të tij në mënyrë të padrejtë. Në vitin 2003, prokurori Kaloçi deklaron një apartament prej 145 metra shkatror në njësinë bashkiake numër 10 në Tiranë. Çuditërisht, për këtë pasuri, Kaloçi jep 3 variante të ndryshme nga njëra tjetra. E para, që është bler me paratë e një banese të shitur në Elbasan me vlerë 48 milion lekë të vjetra. E dyta, që është bler përmes një kredie prej 55.000 eurosh. Dhe e treta, që është bler sërish me kredi, por me vlerë $52.000. Prokurori i apelit në Tiranë ka përdorur lloj-lloj mënyrash për të justifikuar pasurinë e tij me forma deri diku absurde. Sërish në vitin 2003, prokurori Kaloçi blen në qytetin e Tiranës një dyqan prej 132 metra shkatror. Kur u ndesh me formularin e deklarimit të pasurisë, ai rrëmoi tek paratë e tij dhe gjeti burimin për të justifikuar dyqanin e bler, duke thënë se ka fituar një loto me vlerë 58 milion lekë të vjetra. Kjo ishte pa dëgjuar ndonjëherë për sistemin e drejtësisë, por jo vetëm. Në një kohë kur të gjithë shqiptarët janë rrënuar nga Bixhozi, prokurori Kaloçi pas ka qelluar në shenjë, duke bler një dyqan me paratë e fituara nga kumari. Kaloçi nuk ka raportin, i biri ka fituar një lotari sportive, e s'ka asgjë të pamoralshme të fitosh një lotari sportive. Është njësoj si të konsiderosh pianes një individ që pi një gotë verë, natyrisht gjithë e pi nga një gotë verë në darkë, por nuk e bën dot kjo pianes një individ. Prokurori Kaloçi ka mashtruar edhe për sipërfaqen e dyqanit të bler me lekët e lotos. Dyqani në vitin 2003 është deklaruar si 86 metra katror, ndërsa përpara vetingut tha se ishte 132 metra katror. Ndërkohë, skandali thellohet edhe më tej, pasi për këtë dyqan ekziston një kontratë dhurimi midis ndërtuesit dhe bashkëshortes së prokurorit. Pra, me gjas, dyqani as nuk është bler fare, as me lekët e kumarit. Gjithashtu, Kaloçi akuzohet se ka fshehur disa depozita bankare në emër të bashkëshortes me vlerë $5.000 dhe 20.300 euro në vitin 2007. $15.000 të depozituara kesh në bankën Intesa San Paolo në vitin 2009, si dhe një makinë të bler nga vajza e tij në vitin 2015. Saga e mashtrimeve të Kaloçit mbyllet me deklarimin e një kredie për 700.000 lekësh në vitin 2003 për shkollimin në universitet në Itali të vajzës. Por, në atë kohë, vajza e tij ishte vetëm 15 vjeç dhe sapo kishte nisur gjimnazin. Një tjetër gjyqtar i gjykatës së lartë i eliminuar nga vetingu është Artan Zeneli. Ai ka nisur karrierën e tij në vitin 1991 si gjyqtar i rrethit Kruj. Nga viti 1999 e deri në vitin 2009, ai është shkëputur nga sistemi gjyqësor për të ushtruar profesionin e avokatit. Në verën e vitit 2012, Zeneli, pas ishte rikthyer në sistemin gjyqësor, miratohet nga kuvendi si anëtar i gjykatës së lartë me mbështetjen e qeverisë së djathtë. Betohem solemnisht se gjatë kryerjes së detyrës. Ky është çasti i betimit të gjyqtarit Artan Zeneli. Ligjet në fuqi dhe të kryej me ndershmëri dhe përkushtim detyrën
e gjykatësit të lartë. Ai do t'i shërbej pushtetit asaj kohe dhe dosjeve të vjetra që trazojnë mazhorancën e djathtë, si dhe do të shumëfishoj pasurinë e tij deri në $500.000.000 euro. Disa metra mbi kodrën e diellit në kryeqytet, shquhet fare lehtë një masiv vilash që ka mbledhur aty njerëzit me pushtet. Aty ka ndërtuar vilën e tij edhe gjyqtari Artan Zeneli me një sipërfaqe prej 460 metra shkatror, bashkë me një pishinë e cila dallon nga të tjerat. Pompoziteti vilave rezidenciale ju bën këshillik jetës së përditshme të njerëzve të varfër, madje edhe vetë ndërtesave jashtë këtij perimetri, ku përballen mes njëra tjetrës dy botë, të cilat nuk takohen kurrë mes tyre. Është bota e njerëzve të rraskapitur, e shtëpive të ndërtuar me forcat e tyre, dhe bota e njerëzve të majmur nga paraja, e gjyqtarëve $500.000.000 euro. Ashtu si në rastin e Artan Zenelit, i cili arrin të akumuloj €500.000 euro pasuri në 10 vite, një pasuri që ka shumë pikpyetje në mënyrën se si është vendosur, veçanërisht vila e tij në rezidencën Kodra e Diellit. Që një pasuri kaq e madhe që kanë vënë ata nuk mund sigurohet vetëm me të ardhurat e rrogave. Lekët ato i kanë vënë vetëm nëpërmjet xhepave të popullit. Por nuk u pa me lentë sa janë të ardhurat e tua dhe sa janë shpenzimet, atë ka tepruar për të bërë vila apo jo, nuk mund të vazhdojmë më tutje, është krejtësisht e kot. Dhe ky bilanc është tërësisht në favor të maskareve. Gjyqtari Artan Zeneli ka gënjur organet e vettingut mbi mënyrën e blerjes së vilës me vlerë €196.000 euro. Fillimisht, ai deklaron se ka blerë përmes një kredie dhe rrogës së tij, si dhe ka kryer likuidimin total të saj. Por, më pas, rezulton se miku i Zenelit, një herë është ortak me ndërtuesin, ka paguar €150.000 euro për llogaritë të gjyqtarit. Në këtë mënyrë, gjyqtari fsheh para vettingut borxhin prej €150.000 eurosh, të cilin më pas e ka paguar përmes një kredie. Megjithse Zeneli kishte paguar fillimisht €46.000 euro nga të ardhurat si avokat, ai mashtron për kredin prej €150.000 eurosh, të cilën e ka marrë shumë kohë më vonë nga lidhja e kontratës, në emër të bashkëshortes së tij, Valbona Zeneli. Kjo e fundit punonte ndërkohë edhe si drejtoreshe burimeve njerëzore në bankën ku ishte lëvruar shuma prej €150.000 euro. Nuk mund ta imagjinoj, unë kam punuar me librez punë mbi 47 vjetë dhe kur vjen puna një apartament. Sa një gjyqtar del me prona, del me toka, del me makinat shtrejta, me disa apartamente, me çaj ka dhënë. Vetëm me rrogën nuk mund të vide. Ajo një garë e hedhshme për të marrë milionat e euro. Gjyqtari e ka fshehur një shumë të tillë, duke mos e deklaruar në formularët e deklarimit të pasurive. Gjithashtu, vettingu ka asur mos përputhje me deklarimin e Zenelit për 4 apartamente, 3 prej të cilave në Tiranë dhe një në Golen. Gjyqtari krimbur i gjykatës së lartë ka fshehur edhe një sipërfaqe toke të privatizuar nga Bashkia e Tiranës në vitin 2016, si dhe shitjen e trullit në plazhin e Velipojës, prej 520 metra shkatror në bashkëpronësi. Në të gjitha rastet e fshehjes së pasurisë, Zeneli është mbrojtur para vettingut, duke i cilësuar mospërputhjet si arresa njerëzore. E vështirë të besohet që pasuri të tilla, të cilat vlen qindra mijëra euro, të mos figurojnë as në memorien e gjyqtarit. Në aspektin profesional, Artan Zeneli do të mbahet mend si gjyqtari që bashkë me Tom Drecën dhe Shkëlzen Selimin i cilësuan vrasjet e 21 janarit si padashje. Qershia mbi tort për Artan Zenelin është revokimi vizës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një mas kjo që merret zakonisht
për zyrtar të korruptuar. Bashkëshortja e Thanzës është filmuar teksa kryente aktin korruptiv për llogaritë Admirit, por çështja u pushua nga prokurori Kostaq Beluri, të cilin Komisioni i Pavarur i Kualifikimit e rikonfirmoi në detyrë. Rasti Thanza është një rast që krijoi problematik të madhe nga pikpamja e imazhit të gjyqësorit për ngjarjen e Italisë. Të vjen vështirë të thuash që unë do veten gjykat. Të vjen rënd. Që unë do veten gjykat do gjej drejtësi, nuk vetëm drejtësi nuk vjen. Është fatkeqësi e këtij populli që ka pasur në krye dhe ka në krye zyrtarë të lartë që vetëm duan të marrin nga populli. Lidhjeve kriminale dhe korruptive i shtohet edhe mos justifikimi i pasurisë së gjyqtarit Admir Thanza. Ai ka bler një apartament me sipërfaqe 136 metra shkatror në Shkodër, por ka mos përputhje çmimi. Thanza deklaron se e ka bler 30 milion lek të vjetër këtë apartament, por kontrata e nxjerr zbuluar, pasi aty thuhet se është bler për 12 milion lek të vjetra, edhe pse ky çmim ishte sa 1/5 e çmimit real të tregut. E njëjta mospërputhje është edhe tek një apartament i bler tek komuna e Parisit, me sipërfaqe 113 metra shkatror, ku Thanza thot se e ka bler 40 milion lek të vjetra. Por, në kontratën e lidhur, ky apartament ka patur vlerën prej 19 milion lekësh të vjetra. Gjyqtari i gjykatës së lartë ka fshehur edhe pasurinë, pasi nuk ka deklaruar një garazh të blerë në vitin 2004. Në të gjitha pasuritë e vëna, Thanza deklaron se ka kursyer nga pagat e tij. Por, në përllogaritjen e bërë nga eksperti kontabël, Thanza rezulton me një bilanc negativ prej 71 milion lekësh të vjetra. Edhe pse Thanza deklaroi se ka bërë jetë minimale, Komisioni i Vettingut u shpreh se kishte marrë për referencë minimumin mjetik prej 3 euro në ditë. Top Story solli tek ju, gjyqtarët dhe prokurorët që kishin në dorë dosjet më të bujshme dhe që rezultuan të korruptuar, si dhe të lidhur me krimin. Pam se si fati Gërdecit, 21 janarit dhe shumë dosje të tjera u vendosën sipas orekseve të krimit dhe politikës. Ndërsa Vettingu vazhdon, sytë e shqiptarëve janë në drejtim të piramidës së re të drejtësisë që pritet të krijohet. Kjo piramidë do të jetë në sprov akoma edhe më të madhe, pasi do të vendos për fatin e politikanëve të korruptuar dhe të inkriminuar.